Mirëmbrëma, ju themi edhe sonte për gjithë juve miq të televizionit TV1. Edhe kjo hën, po na gjen së bashku për të nisë kështu një javë të re, një javë sa më të mbarë për gjithë juve. Padyshim që mbrëmja është të rezervuar për një natë data çdo herë përgatisim e për juve. Padyshim historie të ndryshme të sjellura nga e terreni si dhe fare pas pak do zbulojmë se kush është edhe mysafiri jon i radhës. Padyshim që fillim e fund janë ata që veç çdo herë na argëtojmë nga një performancë është bendi i TV1, të shohim se cilën këngë kemi kështu të parën. Fjala e fundi është lam të mira, presë më thuash të fundi të qira. Tani zdo mbrëmje, ty zdo të ngro, ti do të mbetesh e vetme. Është e fundi të lam të mira, jo ti s'mund të jesh e imja, ti s'dit e jo të dashurosh. Nuk do të jesh më putja ime, nuk do të kesh më ledha time, nga jeta ime të lutëm shko, mos më kërko, mos më vështro. Mbylli pra sy dhe ti më haro, mos më vështro, e heshtur mos më kërko, të falur të lutem shko, të lutem më haro. Sove të duash, prandaj do të vuash, se zemrën se kishe, ti vetëm për mua. Tani zdo mbrëmje, ty zdo të ngro, ti do të mbetesh e vetme. Është e fundit e lam të mira, jo ti s'mund të jesh e imja, ti s'dit e jo të dashurosh. Nuk do të jesh më kutja ime, nuk do të kesh më ledha time, nga jeta ime të lutëm shko, mos më kërko, e heshtur mos më vështro, të falur të lutëm shko, të lutëm më haro. Mos më vështro, e heshtur mos më kërko, të falur të lutëm shko, të lutëm më haro. Jemi kështu në studio me intervistën kryesore. Çdo herë kemi personazhe të ndryshme nga ky këngë që unë e them çdo herë që është e tejet atraktive dhe super pyetje, super përgjigje nga këto personazhe që kemi pas deri më sot. Përball 15 pyetjeve dhe jo vetëm, sepse janë edhe pyetjet që vijnë çdo herë nga bendi. Sonte kemi një mysafire tamam kështu të çejfit, një mike tonën është pjesë e shtëpisë, pjesë e TV1-shit. Kemi ngacim pas Drenicën. Drenic, faleminderit shumë për kuan. Ava, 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 ava.
sa vërtet. Veç apo e shes sa shumë dëlërsohen, sa shumë të dojnë, të duam gjithë ne mujdrenit. Oh, faleminderit shumë, më dhëm punina shumë mirë, që jam pjesë e emisionit sonë. Veç si jam shumë e sigurt çfarë pyetje kanë me bëvendi veç. E këto është sikleti më i madh po më duket, sepse ama mirë në skenë aty më performua këto ulur. Çatë mami. Çatë. Dush më duru një 30 minuta, 40 minuta, sot na shkon muhabeti në këtë pjesë. Unë jam të i duru këta që sa kohë për 30 minuta se bojmë fort gajnë, hajtë. Drenica më njerë me sidi. Drenica, atë... Po s'pë di që do këna shka si pa durushë për këta tjerë. Drenic, me gjohas me durimin shkër mas mire. Unë e kam një bindje që ma ta që veç gjdoar ke kështu fjallë ose diskutime që e ma që shpeshta, sepse durimi e ka vetat atë natyrë që din me ngutë sër pasirë, jo vetëm ty po krejt neve, e kështu që me gjohas shkër mas mire me durimin, saj përket energjisa? Po, mas shumë dhe për lana me to dhe mas mire dhe që i po. A fësha, e zbuti pak të atë ndrenica, e zbuti. Ajtëse, e ka veç para kamerë. Drenic, që shtë kemi për më interesën, fillim e shty e di që dasmat, mbramit muzikore, pjesët e venishit si band, alpiniste, guid, qka tjetër, ku tjetër, Drenica? Në fakt, këmë konë të e bo dhe një punë 9-5 si agjente e shqitjes, po e këmë lanë qëtarë, se pashtë së po më i marrit me i për të gu krejt. Me krejt. Normalisht në muzikë këmë fillu me marë pak ma seriosisht kohët e fundit, se një kohë u shkëpu tashtë, po tashtë jem pak ma aktive dhe për më doke që për së darësuje që një muje diçka sështë që këmë dojnë malë krejtë të shkaku i muzikët, që jem përkushtu pak ma shumë. Edhe kesh me ligre, po tani e minova tashtë këmë doke të mesi që jem dojnë malë së mujta, se këmë kanë malë së mujë shakur. Një muje e vrejtë me njerat shkëputin, a? Po, shumë i gjatë, një muje shumë i gjatë, mu ka doke. A ka do arë gjithë Drenica kështu punën në përgjësi, me këtë katë shumë angazhime, ke qenë gjithë do arë kështu gjithë përfshirëse, gjithë do punë, gjithë andej, Drenica gjithë kona? Po, gjithë mona aktive, edhe pse zakonet, unë një ma e vogla në shpe, zakonet shtë më dojnë krejtë që ti e ka na jo qika, që të kanë mojtë kështu para dushë. A ke qenë edhe sheri i shpisë edhe sheri i mahalës, a jo? Jo, jo, jo. Jumë kanë ajo që ka emësimet, ajo me uniformës edhe të majë. Po, e urtë. Po, dhe jo, nuk më kanë bajtë ashtu para dushë familja, dhe pse jumë kanë e vogël, këmë fillu me punu qysh kërë jumë kanë 14 vjetë, edhe mu ka mësua jo rutinan, nuk moj mësë më kanë aktive, nuk... Nuk më lejan... Këtë pa varur, kjo për gjast ka bo dhe shumë matë forë, sepse shumë herë, sa të regove, sa vjetë që ja ke njësë në punu? 14. 14. Edhe veç nuk e ndalë mu? Jo. Gradualisht njësën këtë këto tutje që kena mi përmenë, pa dyshim kena ku, sepse unë thash, janë edhe 15 pytje, për nuk janë vetëm këto Drenic, janë edhe pytje që vinë gjëherë për bendit. Para se minis, mbrojt muzikore dhe dasma, për me ndërësëm mes këtyre dyjavë, ne kemi pas mundësimit po që ja ke njësë edhe me marë pjesë edhe në dasma. E bë një farë dalime, e bë një farë preferenëse, po thëmë kështo, ama më ratë në djeshë në mbrojt muzikore, ku keni bashkë me bendin, apo në dasma? Në fakt, dasma është këtë një përgjësie madhe, dhe normalisht kam pak ma shumë sikletë, e marahët jë mbramje, normalisht. Po, dhe dasmat janë, e kam ato të vetëm, po është ma shumë përgjësi, lypë ma shumë përkushtem. Po, pa dushim, edhe një pjesë ma dasmort, pastaj këtë përgjësi janë bje mbi ty, këngët, edhe me gjohas ndodhen edhe shumë momente tjera që kena me pas mundësi me i bisedu, apo ndjesh në ciklet, me dëvërje të regom ajo, sepse është, su kur mund këto momente, për shumë më ardhë Drenica, mi ndru nga rolet, edhe me dalë të kaja pjesa ku ku mu përgjigjë, më duke që veç mikire në fjallë, veç nuk di mu përgjigjë, sepse jam ajo gjithër që veç e di edhe veç me bo pytje, po më duke. Jo, jo, jëmë të unë ishëm ratë. Ratë? Po, mirë jëmë. Okej, nëse ki nevoj për ujë, pytje me spes, nëse ka për i bendit, e ke ujë, nëse ka pytje të vla, mund është me marë patosin edhe pak ma spajse, jëmë kështë. Okej. Afro ujnë për të durimi. Drenica, për shkojna me të parën. Po, hajde. Gati. Përmbushja jute artistike, qka mundet me qenë për Drenicën? Artistike, tërgove që ja ke njësë pak me marë ma seriosisht muzikin. E ke lëmë pak disa vjetë, po themë nëse se dinë. Zënë për ju dhe le pak ma, veç me qefë, kështu e ke pas muzikin, po së shqe marë shumë seriosisht. Ja ke njësë me seriosisht këtë pritën e fundit, dhe i ku shkone e përmbushja jutje, qka mundet me bo Drenica që me e qujtë tash jam e përmbushur artistikisht? Në këngëtar gjithë...
Hajde. Ai din edhe për ty jap me qos. Hajde vajzë. Se unë falinë. Bashkë më intereson të pëlqen kjo pjesa me bindën, me njoft në anë tjetër tine. Që ata, krejt i boj me zvete, krejt dalavere të mundshme i bën durimi me Valtrinin, jo me bindur. Una. Sa e din bende, pas ka fillu, pas ka rifillu karrierën prej që ka fillu bashkë me, me pas bashkëpunimin, me durimin, me të madhën, durim taj rukaj. A du të marrë tërpidje, bravo, bravo, bravo. Hajde, Drenit. Është vërtet diri dikon. Këta që e tha durime, se po, mas e vesh kom fillu me bashkëpunu me, me këtë band të mrekullushëm, kom fillu me marrë ma seriosisht, si do mos pjesën e dasmave dhe të mramjeve. Kom pas një shkëputje prej mramjeve, se nuk e disha vetën a jam ta mën për muzikë hala a jo, e shën atë periudën që se disha ka e kom kryjtë që thojnë, u mira me, edhe me alpinizëm, po e vrejta ma vonë që për një me muzika më flenë pak ma shumë edhe pe vrej që pe du ma shumë se, se alpinizmin, edhe pse alpinizmi ka ato të vetën, po muzikën ma shumë. Edhe masi që filluva me bashkëpunu me këta, për një me ju më përmbush ko gjë shumë. Normalisht nga kërkojnë atë gjithë mundë ma shumë pe i vetët, po momentalisht është të shku shumë mirë. A për bjen që në listën, kështu me renditje, e, muzika ka zënë vendin e alpinizmi ta? Po. Shumë që di me një prej Drenitës. Është hera e dy që jëmë të thonë sot, se okay. Të akonisht këtë njerës të jënë të më abu që të pyjtje që Drenitës mes muzikës edhe alpinizmi që a kështë gjithë. Pse? Do këtë nuk e kanë ditë këta që të ofërë që ta. Se gjithmonë ajo dilema që i gje ma shumë ka alpinizmi se sa ka muzika, po jo, këtë fundit për një me këmë do me ndjenë që ma shumë jonë ka muzika se ka alpinizmi. Edhe, hajtë nëse ishim dojtë dhe gëzhonë, të ta më duket që bajratet e kje shumë për qefë dhe të flajnë kështo në shpirta ju, a jam gabim? Po, baladat. Se na, kur Drenicave që këndon një balad, se di, na, këtë ekipa, të publiku nuk munden me ditë, sepse jenë prapa skena, po, se di, ato janë momentet matë mira, atë kejtë gjërimeve, po më do këtë. Drenic, kytja dytë, a ka muzikë mirë dhe muzikë të keqe? E dim që këtë qenë edhe nevojës, apo, para shumë vjetë, para shumë kohë, ndoshta paka shumë mundesh me e identifiku të kjetash në treg edhe do hasë më mbramit të gjithandej, po ka plët që thonjë muzikë të mirë dhe muzikë të keqe, a i bjen, a ka diçka të tilë si pas teje, apo me ndonë që mundet një muzikë të keqe me bo një tekst, ose një instrumental, ose qka po dione? A thunë e herë që kjo muzikë qenë ka keqe, a jo? Jo, së thamë asë një herë edhe smenoj që ka muzikë të keqe. Muzikë okay. Të mirë, nështë ta interpretimi është ajo që e bënë, që atë muzikë më kanë me dalë që është e keqe ose jo e mirë për veshën, po muzikë të keqe zbësoj që ka. Po mënoj, në vojtë kur kam qenë që the, jo më kanë këgjë ka ko, 2016-2017 që atë, me që të menë sotit, ndryshe kisha vepru në vojtë. Pse po thua? Qka ndryshe, Drenit? Ndryshe se imponimi i këngëve ka qenë shumë prej trajnerëve. Ndoshta duhet me a gjithë vetit ato se që ka të flenë ty ma shumë. Unë e kom pas qatë problem që imponimi ty në më ka dhënë me knu diçka që nuk kam fort këngë për mu. Qka ke knu atëherë? A mba me në farë zhëndri ma shumë? Po, kom knu një këngë dhe për të Reckless My Medicine, u këngë në zhëndër rock, u këngë këtë ndryshe. Okay. Në audicionet e para, kur kom fillu atë, kom shku me këngë në një një zhmije pagarushe, së tash logaritë e qëfar ndryshimi drastik më kam bërë. Po, po, normal, ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, nuk jam pishmën për kur gjë, po ndështë ta me shku sa kisha vepru këtë ndryshe. Okay. Komenti ma i rëndë që e keni marrë në publik. Tash, a e mësu dhe njësë pak me këtë pjesën e vëmendjes, se duke të po gjithandej, paraqitje publike, edhe mbrojë muzikore, edhe intervista. A e mësu pak ti me këtë pjesë? Po. E mësu, e ke mirë pritë, kështu dhe thotë. Me dashni nuk është që nuk e ke dashtë asë njerë kamerën, kuptuar? Jo, jo, nuk është që e kom pas probleme dhe jam shumë okej me këto. Edhe publik në rrugë ku do, pa dëshëm që të bjen edhe komente me marë për njerëzve, qoftë komente të mira, qoftë komente të këqija, qoftë funny, po me gjast edhe na jo aty këtu që është Dina na me lëshu. A ka pas diçka të tilla jo? Po. Edhe vetëm mos më thuaj jo. Se... Njëra për ty në Dina dhe Bendi këto, kemi qenë në një mbrëmje muzikore bashkë. Edhe normalisht ndodh që ndonjëherë edhe na me pas ndaj gabim aty këtë ose gjatë tekstit ose gjatë ndërlidhje që i bojnë akon këta diçka, edhe kisha një qikë shumë afer që to me tavolinë, në isha tu këndu edhe ndodhe një, më thonë, një gabim ashtu pe janës tonë, edhe ajo i shkon të inqizu, po edhe i shkon shumë e vëmend i të ngu kongën, edhe kur mu ka këty tha,
se e knaqa, bëte normal nuk merr të shmirë, po ta nuk mënua me ndrejtë, so non-stop që këm knuk, këm knuk kështo, tuk të pisojnë edhe non-stop kështo, e pash më ndrejtë që asaj ndroj komplet energjia edhe po që arqazi dhe njica, dhe më thonë me njerë. Po, thash, mënuna të përmisoj vetën, po që për një me arrita me, me bu, se e pash që ndroj ajo qehrja e sojna. Kuptuat, a ke dikush të thonë diçka që thua? Këta kam gjithë me thonë, më si pët. Ma mirë, më si pët. Ajo lojna ma vonë, se ma vonë kene me pas mundësit dhe ju me bo pytje. Përgadit një ka një për drënicën, po durem qështë ka jetë ty, pikante, të mirë, të lezeqme. Të krejtë emisionin me mlonë me pytje dhe apet nuk derë. E di, vala, e di. E, personi parë që telefonon drënica për çka do që ndodhë? Motra. Motra? Elvira. Po. E përshëndesim Elvirën, e dojmë shumë, se kemi pas në studio, po kemi pas mundësi me bu pak më abet. Po, Elvirën e kam që kratë gjatë për çdo sen në muzikë, në alpinizëm, njëtë, që ka të shoftë, është njërë nga për shtyseve më të mdoja, dhe që e di që sa herë që tire, ma qelë telefonin. Nuk ndodhë në herë që nuk ajo me qenë bezi për drënicën. Jo, kur. A një tipat një, drënica jo? Jo, shumë të këndërt. Shpesh herë dhe kur të jemi kështë në qësni bashkë, ata që nuk në njohen, nuk e din që jemi motra, dhe kur i thujmë jemi motra, nuk besojnë, se jena për një me shumë tipat ndryshëm. Elvira është shumë energjike, është... Ajo është shumë e mirë. Moa, një mërë, asë për jo të dhime drënica. Kjo vajz e urë, me të natë mirë, dhe shumë apo? Së është ta vijë. Jëmë sunë me këta. Ajo është shumë ma e hapun kështë me njerëz, një pak ma e mbyllë, një pak ma serioze, po nështë ta nuk është bashkë mirë me kënë krejt më kutrat ashtu njëta, se në gjithë rast ajo më kritikon edhe më jepë, më dhe drinis bënja qështë të sione, më nuna kanë erdhën më busi Elvira, më kënë pak ma e hapun edhe ma e shusnushme. E të kritikon mas shumë të kështu për, po e për gjithë aspekt, apo? Për gjithë sen, mas shumë të. Edhe i marë për bazë ato që pët, po. Në familje, cila ma e lasdru me kështu prej familjes, për prindve, Elvira apo Drënica? Me vetë Elvira në thëtë Drënica, mund thëmë Elvira, kështu. Ma mirë, pelujna kështu, pa përgjigje. Kur të kemi edhe Elvira në ajdi tjetër, ju marrim dyjave dhe bojna një farë sfitë. Në fakt, keni qenë të ka pjesa e rubrikës, ta shpëm kujtohet të dyjat. Po, këto të vërtetat, apo të shka, po. Keni qenë të dyjat edhe keni pas zgodgja një farë për balit fort. Me qka du të asfidoj e vete, nëse du të kishë mundësi të bëje? Tek merësh me alpinizëm, pa dyshim, ndoshta gjërë kur del në internet ndryshme është sfidë. Po, diçka me cilën do doje, me të vërtet, të asfidoj e kejnë mendje, po që është përtej kështu atyre përqëmërive tua, ndoshta që gogja sfiduse. E cikë, që në alpinizëm, shpesher të e marë parasyshat kosten auto, sen e tjera, që kushtin për Himalaja, shpesh herë më pyti kështët që onë nëse ti kisha dhonë pare, ta i kishe bëjë Everestin ose në i maje tjetër të Himalajeve. Normalisht ajo qefi dhe dëshira është gjithmonë, po kanë janë stopona dhe në anë dhe e menoj, thëmë nuk e di, a kisha mujtë mja dalë dhe ajo me gazë, e gaqme për me bo, është kështë sfiduse. Kështu që qajo po menoj ishka një sfid kështë e madhe, dhe edhe pse isha tut me bo, e kisha provu prapë. Edhe nëse i kisha ditë që nështë asë kisha mujtë me arritë, me përfundu dhirin fëndë, po prapë se prapë, kom qef me sfidu vetën me sene dhe të pakëtë nëse nuk arri me përfundu, të pakëtë me provu, apo mojë, ose diri ku po mojë me shku. A është mund tja do tëtë nëse mund është me shku me provu herë në parë, nuk ja delë, shkon dhe e në se dita është me cilin kam, qëto mund është më këtuj pasaj për një kohë tjetër mund është më shku prapë? Po, normalisht. Sa arë dush, sa arë të kishë më tjetë. Sa arë të kishë lekë, që dojmë. Bash. Hajde, po shkojna, kena me folje dhe pak për alpinizmin, si pëse janë edhe do pytje tjera të cëtë veç kanë të bëj me të, dhe primi ma i gudzim shëm që e ke bo dheri me sadë? Prap të polidhët me alpinizmin ma shumë. Po, kuptohet. Êshtë maja në Turqina, maja ma e lartë në Turqina është Araratin. Edhe ato e këmë qenë këtë gjoj e stepën, ashtu me ati dinë që s'ko me mujtë me bo, po më fakt e këmë bo të shku ashtu zhagë. E këmë bo se këmë qenë edhe bashkë me Elvirën, po Elvira është ty se s'ka mujtë për disa probleme që i ka pas. A mirës edhe Elvira me... Me alpinizëm, po. Edhe vloja. Moraz me juve, njëtë në koha, po me vonë? Me njësë për njëherë? Jo, Elvira ka fillu në është pak ma vonë se onë, edhe vloja është ashtu. Po, tash jemi një kategori, po mënoj jemi bashkë të një, po.
Edhe çanin e me ma përmeni durimi, edhe çanin e kemi me veti. Çanin e veti, po, gjorna, shojmë stormin në për videot dhe fotot e Drenicës, mirë që është daj, kështu me juve. Tërgona historin pak, si po, modit, Ararati ishte acili? Ararati, po. Ka qenë kozë problematike, nuk është në gjitje teknike, atë është ma shumë lartësia që e bën ma të fështirë. Elvira pat probleme dhe u këthy, onë isha me vlonë tam. Probleme me frymarrje mundet dhe frymarrjen, po, kokë dhimbje, i vike me vjellë, dhe më thonë krejto, qka ndikojnë munges të oksigenit. U këthy, po edhe në pata kozë problem, po thonë që i më gjitë me gjithë shpirti ashtë. Po, nisan që më ka shty ma shumë u konë qajo që u dash me nëngjit, jo veç për vete, po me nëngjit edhe për Elvirën. Kure pashë ajo nuk mujti me bo dhe pashë ka pasë shumë qef, dhe u mërzit te për shumë kërë u këthy, po ajo ideja që jëmë të nëngjit edhe për Elvirën edhe për vete, më ka motivu ma shumë edhe ku ma rrit me bo majën, dhe më thonë, si do mos pjesën e fundit, edhe pse u konë në ekstrem problem, se u konë te për ftoft, Nën stop e kisha në menja ashtu që duhesh se kime bu për Elvirën edhe për vete, po edhe për Elvirën e për Elvirën e vishë kërë këmë pa vetën majën. Sa ka zgjatë, Drenic? Ekspedita krejt u kanë 7 ditë, po ajo në gjitja prej kampit në kampit kështu u kanë 4 ditë. 4 ditë, a ke arrit vetëm? Ke qenë vetë kërë ka arrit majët? Jo, kom qenë bashkë me vlonë tëmë, kanë qenë edhe disa shokë tjerë alpinista, po. Seriozisht ajo ndjesia kur arrin maje, krejt ajo çka ke kalu gjatë shtegut është këtë ndryshe, dhe më thonë harron çka ke përjetu, është tjetë ndjesi. Edhe gogja përgaditje e kështu, e Drenica duhet me pa tjetër mishku këtë ato procedurat, se nuk është letë, dhe kështë mund të mëndu që veç me një po arroba, një qanë, pa kushem, mund është me shku me arrit me mposht, edhe pse përdojt kjo fjalla mposhta këtë maje, mposhta këtë mal, këtë bjeshk, alpinistët e përdorin. Unë nuk e përdore, unë zakonisht mla me ngjit që të maje, për shembull maja Gjeravicës mla me ngjit sot. Se normalisht shpesh herë unë them që ndodh në ato mbrana një ditës mundesh me i përjetu shumë stin në mal. Edhe ndodh unë kanë janë kur na nxan koha shumë e keqe, them, ok, kësaj herë nuk po do me nalon Gjeravica me ngjit edhe që ta e përdore, për mposhtja, orë nëse se këmë përdore, se përdore. Po dhe se varë, se thojnë, a pranon apo nuk pranon bjeshka, kështu e thojnë një farë forme. Onë kështu po, onë e thonë që më lamë në gjitë, së më lamë në gjitë. Oke, super. Një bashkëpunemi ëndrave, cili du t'ishtë në muzikë? Ua. A kemi me po Drenicën, me naj projekt dvetin, durimi? Ëndra ime është, se ta bë një bashkëpunemi durimi. Edhe unë e kom menu. Apo? Ko gjatë shumë. Ani, hajde, që shtu për... Si dhjetë do, që du për e lojmë që me bo, apo? Po, na jemi të bashkëpunu që një kod gjatë, po... Me bo një projekt tamë. Me bo një projekt tonin, po. Që shtu për e lojmë edhe televizionin a bon klipin edhe... Po, po, na krejt, o gjajt. Shpresën që e përshëndesim shumë, e dojmë mas shumë ti në bot, në animon. O, krejt kena mi undimu juve të bashkëpunimin, po leti këtë bashkëpunim, po jëndrave. Se ti si janë drap dërëm. Kupedin, për ty nashtë ajo, anive që adha njerë. Ani... Drenicë, hajde. Nuk e shot pa mundur me pas bashkëpunim me artistat tonë. Ndoshta e kësha vequ me nëjë artist të huj, nuk e di, ndoshta pse jo, Dua Lipa, Rita Ora, ma se vëqë janë tonat, po e ka një karjerë shumë të sukseshme, ndoshta dhe pse nuk kemi të njëtin zhëndër, po kështë mujtë me budi qëka bashkë nështë. E ta është përbohen kështo farë mikset zhëndërve të ndryshme, edhe po janë te për të mira, te për të bukura. Gjëja më të shërake që të kanë do në skenë, hajde. Përveç këtu që jemi gjirime, mirë kuptohet, që ndodhe momente fani me krit neve ekipën, po pa dëshrim tash edhe në Brami, po të kemi këtu në Prishtin, ju vetë në Prishtin, fakt, edhe në qytete tjera, hajtë në tërgoj diqka. Ju vetë në ty që të kanë ndodhë, edhe ekipës, se dhe këta jënë gëgjado, baksuza. Jo, për ekipës po foli, one nuk foli kesh për ta, se këta për muzikë. A, një kështë tash është mundohet me ndreqë. Jo, po e cekë një mbromje familjare, ma më t'ju kanë. Ok, hajde. Edhe kesh shumë familjarë, për më nëjë, kesh edhe moshat ndryshme. Edhe që shemi nga femra pak kemi qef mundohet bukë. Po dhe ma t'kurru me... Po, kash për të ku fustari mrapa. Edhe nuk më isha, asë mi thonë,
si në tashit më rapa që për të koma, se unë nalke muzika normalisht, pas nuk isha që mu isha me Lëviz, se normalisht, të isha veç bëj na i skandal, edhe na, kum na i dyshmeni men, kum vazhdu, kum knu, për një moment, dhe, normalisht, që shetë zeka Elvira, gjithmonë është mas meje, më ka vrejt Elvira që kam problem, edhe në kodë, gazelave, si në tashi, tentova tu shtyk shtëci me shpin, edhe vazhdova të motra jam, edhe ma rregulloj edhe e kaluva me sportivitet. A mirë që e ke dikët mbrapa, dhe që t'i vrej me njerë, edhe mimikat e ftyrët, që veç diçka nuk është në regull me drenitën, edhe që Elvira, po të mos ishte Elvira, nuk di se qëfar do të ndohë të atër. Pyetja e nëndë, po, mes muzikës edhe i kingut, nëse duhet e që shdor nga njëra, për gjithmonë, cila du të ishte? Sot, je para një vendimi, nëse je para një vendimi, sot, edhe dush me vendosë me pa tjetër, me hek dorë prej i kingut, apo me hek dorë prej qërë mu? Jo, definitivisht prej i kingut, pse po e thëmë? Me hek dorë prej i kingut? Po, pse po e thëmë? Se që ajo shkëputja që e këm pas në muzikë, në më thonë, nëse vetë që atëherë nuk këm shkëput për gjithmonë për muzikës, thëmë që besoj që s'kom shkëput asë njëherë. Për që të arsu e mërëj që hikingon. Okej, po Lojna, me kash nuk putë ngu të meq. Një këngë që Denica nuk du ta interpretoj asë njëherë. Kur më së laj kur. Më së laj kur bashkë. Ti the që s'ka muzikë të keqë. Po. Po me gjohas, në këngë që veç nuk e ke për farën qef. Këtë e kemi ka një këngë që ndoshta veç s'na lidhë kur gjohë. E këmë kënu veç njëherë. Herën e fundit kryesh bashkë me bendin me një dasëm. Mi hanën, edhe zbesej që kam e këmuna i herën. S'po dhëm bashkur kur, po me qef nuk e këna jasë njerën. Edhe nuk të shkanë, moj Drenica, nuk të shkanë. Jo, definitivisht nuk më shkanë. A është të vërtit kjo? As është? A këna i kësa i shkojnë këjt këngë? Drenicës i shkojnë këjt, për ndryshë, po që ta se ka bashkë në qef. A mu edhe këta këndonë bukur. Ato gjithë qysh. Eksperienca ma mirë si alpinista, cila mbetet. Ararati, gogja rezikshme, të rëgove më shumë mundime. A mbetit kjo ma e mira, apo është në jo tjetër? Ararati, definitivisht. Ma e mira, ma sfidusja? Ma sfidusja, eksperienca ma e mira, dhe kemi qenë një pjesë shëshnis që kemi kalu shumë mirë bashkë, jo vëqë pjesën e nxitjes, po dhe pjesën që kemi najtë bashkë në për hotele e kështo, ajo ka qenë ma e veçanta. Apo për i të tutje, Denici, ditë shka për te e kështo, a ke naj pjan me në gjitë në do një maje tjetër, a jo? Po, është në korek, që po mënoj me në gjitë në Francë është maja e motë bankët. Po, e din. Ajo është në gjitë, jema shumë gjitë teknike, se që ka në altësi, ku me ditë sot madhe, është 4.000 e diqka, edhe pse nuk është halat definitive diqka, po që të e kam me ndem në herë. A është gogja, po mëndoj me lartësi, a është gogja shumë lartë ajo? 4.000 e diqka është, po është shumë teknike. Teknike. Dhe më thonë, sfida ma e madhe është qajo, ajo në gjithja militare, është e ka një shtek këgjë interesant. Shumica e një, tash, mas e vishë e këmbo Araratin është, kër e bën një ekspedit jashtë edhe me një lartësi që është madhe, është paka shumë e dinë qka të pretë edhe qka është, e mënoj që kësa hire ka me qinë letë edhe pse duhet këgjë shumë për gaditje. Kësa ditë gjatë ajo në Francë? 8 ditë është edhe kjo. Është 8 ditë edhe kjo, regut. Hej, Bendi, hajde një pytje për juve. Cili do, hajde Durimi, pastaj Valdrini, pastaj Besimi, cili do një? Unë qa me vetë, bërë. A ti që me të vetë bekimi, ta më nëzëju, ka dalë. Hajde, po bala, mire ki. Hajde Durim, mu ishme për cilë. Oj, Drenica, për mënin. Drenic. Po? Ma mire në pëllan qëtetë. Në qëtetë me kru, e në pëll me jetu. Unë ashtë me ta bo një pytje, unë e kështu në guma s'pari e kënë rokjere. Po. Pse nga ki të rathu? Zhondri... Po një me, ti pse? Se përgjën pas me... A ne, se ju keni mundi i krejt, heq pa vëzve se... Qështë jam një, në regull jeni? Nështë ta mua mundësia, kënoj prapërë, nështë ta nuk është një i tajë që shukon atëherë, se për një menë këmë pasë këtë gjë problem me i hek ato lullat e rokët për me i këtim populore.
është u kanë koza problem me lujtë në që të dy zhëndre. E ndrova bekem se qëto është parja. Parë, dullar. Parë deklarate, ka bo, Denisa nuk e prita me vërtetë të tua këta, po veç? Jo, seriosisht për thëmë, do më thonë, kush do të thëtë ndryshe, nuk e thëtë vërtetën. Seriosisht. Këta e din krejt, edhe mu, njerës që më kanë thonë që kanë eksperiencë pak ma shumë sonë që mirën me kongë populore edhe me dasma, kërë më kanë pa fillim të umirë me rock, me kësi kongë, drenit s'ku e njës me Stokong, me Stokong s'mundesh me bu kur gjë, jo vesh pare, po s'mundesh me ungritë, se të na është pak problem kjo gjëndri rokut me, është një sasi shumë e vogël e njerëzve. Edhe pak kemi të tilë grupe që veç janë edhe shumë më të në skenë. Po, përse të arsye kejtë. Ba, dhe në hadë një pytje prej teje. Kujtes, unë e di që besimi, së ka do me bu një pytje, po kam qef me detyru, dy qysh. Hajde, nëse aj dhe gjën ty, pëse jo? Mikrofonin veç, besem afraje? A të pysin nëherë, ose atë thojnë një shdru prej gojbës. Po, shumë herë, dhe më thonë, nari më shyna, është të kusa e gotë. Ndodhë shpesh. Shdru prej gojbës, po, kuptohet, ajo së është najfarë problemi. Shumë pytje e mirë, besem se i përfshirë këtë atacet, veç e bojnë këtë pytje. A ke prit viralitetin e këngëve në përmale, Renit? Jo. Qështë njështë gjithë shka me adit, po? Po, këmë postu edhe ma heret video në hiking, jo të këndu, po pjesë të ujës ose diçka. Ajo video konë shumë interesant, se e ka bunë një shumë që a jam ja, Laureta, që e përshëndesë shumë. Laureta? Po, Laureta në përshëndesim gjë. Se e njojmë Lauretin. Edhe e ka bërë shumë spontane, kemi që intropojnë me të lumi i gashit, edhe keni po mje fantastike. Unë e veqesha të këndu gjatë rrugës, edhe më tha ullës që të po du me ta bu një video se po delë shumë bukër, edhe normalisht Lauretis nuk ja prishë jasë njëherë, është njëra pe atyne që s'ka shansë me kanë me të të hecë edhe mësë më mështi të me knu, edhe nëse është moment e ma delikat i njitis, ajo ka me thonë qita. Edhe bëgja problem dhe njitësa është apo? Po, është shumë problem dhe njitësa. Po, edhe me këndu, po. Është problem nga njerë edhe me folë? Po, mundona me outletsu dëshirën, ashtë që mi abun gjitjen pak ma të letë. Edhe bo një videon, edhe e kishë postun, une nuk kisha TikTok atëherë, se ta shikëm qëjtë. Edhe e kishë postun TikTok të veqen, edhe kishë shku shumë virale, ajo vedi, du më thonë, komente shumë të mira, lajka, edhe kishëm fillu edhe portalet me shpërnda, televizionet, ta shë fillun edhe njerës me më shkru gazetarët, unë njerë asë nuk e kisha idinë, qka ka ndodhë, se nuk e desha që ajo e ka postu videon edhe u bosa shtë. A, se ke dit njerë, fare dhe që... Jo, ku më shkrujnë gazetarët, hajde një intervjistë për që të videon virale, për shkrujnë me Lauretën. Njerëzit kanë mendu që në fakt ajo që përkëndon është Laureta, shkako që e ka postu një TikTok vetën. Mandeja të dalë të thonë që unë nuk jam unë e edhe të kontaktu me Lauretën, të ashtë që ke bo më i që kitë njerës jenë të më shkru që a ka ndohë me qatë video. Në ndekë kur ma ka dërgu edhe e kumë po që për një menë në TikTok e kishë bo në namin ajo video. Thonë, të ta po shfajrin Lauretën, që publikove këtë video. Kishëm villu me përdojnë edhe vishë zonin për video tjera. Tjera, po. Kë shumë djesi e mirë edhe njerës të më jepshin komente shumë të mira. Njona për komenteve që ma kam bo dhe që u konë diçka kogje e madhe për mu që kam bo atë krahasimin me një gjmijen që ua sa bukur si me konë vajza e një gjmije pagarushës po këndon. U konë shumë djesi e mirë edhe tani mra pa asaj videos këm fillu me përstu video tjera po. Edhe pse nuk kanë shku as virale sa kje e Lauretës, po mirë. A përshre njerë kështu pa prit dhe veç ndodhë dhe së mundet ma. Cilin majës kishë pas gudzim e në gjitë as njerë? O leci ka ma iri që edhe e veristin qabo. Ambetet, po, okej. As njëherë nuk kësha thonë për najonën që friksona me e bo, se e kësha provu për të krejtë. Okej, së është një që thu këtu kërët, jo? Jo. Okej. E fundit, pytja e fundit, Drenit, të dashurin, do doje muzikanta apo alpinist? Haj, një këto. Spudi, bre. Po më nëjë është... Ndështë a e mundët mësë me pas asë njënën, po kur të botë bashkë me mu, me i fillu, ndështë a muzikë një, ose muzika është pak talent, po e filluan në hikingu më braba, dhe më thonë, masë që më njëftën mu. Po dhe muzikën bënë, dhe aty ka shpia, diko afer. Muzikën... Do këtë zaj mirë, sepse është i dashërët. Po. Ej, një pytje e valdhen të fundit, a keti ajo? Ose besimi, apo e për fundut? Une e pata ma të fështirën, kështu që...
Hajde, durem të fundit, me ty po dojna me përmbyll, hajde. Hajde. Atëherë e di Drenice që prit të natën me të bunaj pytje shumë shtirë, bo unë nuk kom pytje faktikisht për Drenicen, po e kom i thonë fillimisht falimderit që ke pranu marrë me bu muzikë me neve. Wow. Po ndryshe, nëse ti e përmbush me neve, na jemi përmbush dy fesh që t'kemi marrë ty në band, edhe jemi t'u kalu shumë mirë me to, për ndryshe Drenica është një vajzë shumë e kulturuar. Na lësë shoni herë? Po vot, sincerisht është një vajzë shumë e kulturuar, e përgëzoj për kulturën që ka, është e rritur në familje, tradita shqiptare, po edhe është vajzë bashkohore njëkohësisht. Për ndryshe na jemi një shumë mirë, jemi shumë të kënaqur që e ke marrë në rrethin tonë, edhe faleminderit që e ke pranuar me bashkëpunu me neve. Edhe për ndryshe Elvira animeu shumë e mirë, e ti je shumë kundër Elvirës, e Elvira anjere, kjo nuk anjere hiq, kjo dukat. Që do më thonë e në marrë, kjo është dukat, po, po. E dimi, dim këtë durimi që shiko. Faleminderit, dorim shumë, edhe unë jam shumë e lumtur që jam pjesë e juja. Edhe nuk është, ndoshta, nuk është që e shprehje shumë shpesh, si jam tip që i shprehje shumë ndjenja ashtu, po. Në vedia jote e thëtë këto. Po. E, faleminderit shumë Drenic, pa dyshim që u kënaqem me shihun pa fund këtë mohabet bashkë me ty me krejt bendin, mirë që të kemi, pa dyshim që dënajmi të lumtur që të kemi, sepse zëri Drenicës veç e dim çfarë është me rast të jembel, me rast të kumbon krejt televizioni prej zërit suaj. Kënaqësi dhe pa dyshim për fund e kemi edhe një këngë që keni me mbyll edhe këtë hën bashkë me juve. Faleminderit edhe tjera tjera të presim kur e bën ai ngjitje tjetër ma... Kështu mas fiduse, me gjas kjo e Francës, a? Po, kismet. Faleminderit për ftesën, isha shumë rahat edhe u kënaqa, therru ma shpesh. Ma shpesh? Po, po më pëlqen që po më livdojnë këta për zërë. Po, tut na pastaj që po rrinë veç në këtë pjesën këto, e pastaj të këbendi ju, mo edhe ngrën pastaj për plasje. Po, shkojna me rubrikën Dima për tjetrin, edhe pastaj për fond zërë bendi. Kushtet i kema që me thome një sociale jetun e 105 erë i marë, shu që ne kam smutu në për e reume se kam me qëto injekcione, diklofen që i marë, që si masa që i ly, me një bicik i e përnoj, nësa shumë herë më shenë, në në ka viva freshën e për konta, e që ta shu dime në nuk mu kam qysh me asi, po jam kushtet pak më matë, ta theta me një sociale 105 erë, a me lo struj, a me lo kështu, a me marë harqë, me zi për jesën gjondë. Sa antarire? 4. 4 antarire? Po. Dhe me thonë veç ti jetë indimën familje? Po, po.
Po, unë jam unë kryesori i familjarës jam. Edhe vish prej te e mbahen? Po. A ki probleme shëndetësore? Po, po pak për i ume, s'kam ka herë më dhamin gujtë. Më gujtë më dhamin. Mi disi, e ta që tu që shumë ka nasi. A ju ndihmon dikush? Vallëin ka një mu para 2 vjetë e 3, ka një mu dikush tash që e kam blirë shpia, s'po më një mërë, kërkush iqë. Jo, vallë. Ja, ja, familjarën tash i kam gratë, i kam thmin, i kam pas. Sa si kam pas thmin, i kam puna ma mirë, tash u bëdha pak ma fështirë. A pe keni shtirë tash të edhe timë? Po, qa me bëdhe dhe dikun që atë do dru që mi kanë dhënë dhe anë dhe nëjë gjusë metre që aty, pak edhe nëjë 2-3 kulitët që mërë. E këna pas nga kërkesa, por nëmë nga kanë di mu dikosh, falim njërës. E qëka është kërkesa ju të përsh, këndo që e shakit intervjist? Pa, ju falim njëraj. A ki diçka me thonë që falim njërët edhe me kërku një ndim prej dikojnë a ku shkohë të si? Po, në kur vinë që tu, për shamon vese, mu në kërkojnë ndim, ata më dhojnë. Po për ushqim, as fakti për ushqim, që shme fond që për druse, për tjetës, se në kur gjë jo. Dhe me thonë kërkisa jo të ashtë që kushtë dhe që e shakit intervjit, po, me të ndihmu për gjona ushqim. Po, po, edhe për smuj, diçka për e ume që ka naj barna, që ka diçka me një mu, po, se e vada i shtira. Të kam